Nëse djali ka ndryshim, ndryshim për 100 shkallë, ndryshim të 100% të sjelljeve, të qëndrimeve të ti, atë djali nuk ka mirë. Ose në shëndet nuk ka mirë, pa nuk din me të regu, së është i vogël 2 vjet, ose mund të kesh ndonjë syrë djali. E syrë ka fëmijën shumë lehtë. Andaj dohet me nejtë djarit gati, me i fry vetë, si me që me i fry dikon, po me që vetë e mjekëve bë analisa. E gana miksohet. Gana miksohet. E kundër të asaj, nëse e veç orrit që ashtu, orrit i fështije, po blënë zavrak, pa dëgjushëm, në do sen e bënë që që është do vetë, që i teket atina, o shumë levet shumë, i parahat shumë, në bëhet rahat kur, dhe shkur flenë. Kjo e ka një definim, definicim psikologjia tje, e që nëse si më gabim e quaj njëri fëmi hiperaktiv, dhe me thonë, kjo ka energji ma shumë se sa 3-4-5 mi tjera. Kjo është tjilë, kjo knaqët kur këtësen, kur thënë, kur bënë rëmunë, kur derë dhe qka kur. Këtë ashtu knaqët këtë. Për nëjë shëke nuk knaqët. Të së në knaqët me diqka veçan që knaqët me një tjerë. Pra ka energji të tepërt. Ose shumë sene pëngojnë, ka natyre në randë. Andaj nëse ka një tjilë, pevë është lisë është ma ndryshë, ndërsa nëse ka në ndryshim të me një herëshë, të shpej, ndryshim të madhë, këshilë dhe më shme që djallin të mjekur edhe vikër, një t'i gjallë. Në gjallë, shalë zëtë javërë.